Një dyqani ri, afër jush, Atko USA, tashmë ka hapur një dyqan të ri shitje. Gjërat e mira i duam t'i gjejmë aty ku ne jemi. Frekuentoni dyqanin e sapo hapur, Atko Market and Bakery, të ndodhur në adresën 31245 8 Mile Road në Livonia, 48152. Për informacione dhe porosi telefononi në 734-655-0011. Atko, ashtu si që do, atko, aty ku e do, atko.